se tani do të njemi paksa me këtë trendin e ri. Gjithmonë ka qenë një dëshirë e madhe e shumë kujt prej nesh për të pasur në shtëpi kafsh nga më ndryshmet, edhe kryesisht kafsh sa më miqësore. Vitet e fundit edhe shpendët nuk bëjnë përjashtim. Sidomos nëse do të kishim ndonjë papagall në shtëpi, në rastin më të mirë ta kishim të trajnuar që të qëndronte edhe jashtë kafazit, në rastin akoma më të mirë në skenarin më të mirë dhe të përsëriste ndonjë fjalë. Do të përthyer disi qetësinë e shtëpisë. Megjithatë, ka njerëz që përveç papagajve mund të mbajnë kanarinat, peshë të ndryshëm, dijen akvariumit janë të preferuar, breshka. E pasherë nëse ke sa do pak obor lepuj, gjithmonë nëse ke obor sepse të qelbiner, dhe shumë specie tjera. Tani ne kemi dërguar gazetaren ton Malvina Gorea në një dyqan kafshësh të ndryshme edhe bisedojmë pak sa me të. Malvina, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Ori dhe Isli. Me që se ke një papagall në dorë, do ishte mirë na e thoshte dhe ai mirëmëngjes. Duhet jetë trajnuar, apo jo? Ai... Në fakt ka vetëm një javë që po trajnohet edhe për momentin ka mësuar vetëm që të qëndroj në dorë duke përkëdhelur gjithmonë sepse kërkon shumë vëmendje jashtëzakonisht në këto momente po mrej zemra aq fort Isli sepse kam frikë se mund edhe të më pickoj, nuk më hidhet sepse është ka vetëm pak kohë pra që është nuk është trajnuar mirë. Ne ka gëzuar me emrin Rio. Rio. Po, duan kohën e tyre sigurisht që të. Rio e ka origjinën nga ato vendet tropikale. Tropikale, po, mm-hmm. Që ndihmon dhe klotin, ndërkohë është 3-4 muajsh, 3 muajsh e pak. Rio, dhe sigurisht do të ketë jetën e gjatë, do të mësoj edhe shumë gjëra të tjera në vazhdim. Unë po kaloj po ju prezantoj edhe me Klodin. Klodi i cili është mirëmëngjes Klodi. Është shumë se 10 vitesh tashmë. Mirëmëngjesi. Më shumë se 10 vite Klodi merret me tregtimin e kafshëve të ndryshme dhe fokusi i tij është edhe trajnimi i papagajve. Duket se njerëzit gjithmonë më tepër kanë interes jo vetëm të marrin kafshë të ndryshme me syre dhe shpend, por të jenë mbi gjitha të trajnuara, sikur se janë dhe papagajt, të cilët pasi kohë të caktuar mësojnë të thonë edhe emrin e tyre, edhe në një fjalë tjetër. Klodi, gjatë gjithë këtyre viteve që ti merresh me kafshë, si ka qenë interesi domethënë i njerëzve, si ka ardhur? Në fakt, vitet e fundit ka pas shumë interes për kafshë. Mm-hmm. Ka shumë njerëz që i adhurojnë kafshët. Kan filluar të mbajnë kafshë ndryshme, papagaj, peshi, mace dhe qind, gjëra mm-hmm. ndryshme. Dhe interesi që kam parë që ka pasur më shumë ka qenë për papagajt të trajnuar. Mm-hmm. Se ka shumë njerëz që duan të kenë një papagall, por jo thjesht ta mbajnë në kafas. Por ta mbajnë dhe të lirë në përshpi, ta përgëdhelin, ta liratojnë, mm-hmm. dhe ta mbajnë me vetë kur dalin zhira. Pa, nëse e trajnojnë për shumë pas dy javësh, a i mund të qëndroj edhe në ambjentet hapura, pa fluturuar, pa patur rezik edhe se mund tjetë rezik shumë për të pickuar. Po. Në fillim është qikë vështirë se gjatë trajnimit, javën e parë është ka frikë dhe ka rase dhe të pickonë. Po, me kalimin e kosë duke prekur nga dalë duke lidhatuar, arrim një moment që zbutet dhe nuk të piskon më dhe mund të mbajnë pa problem në dorë. Ti më thej që ka njërë sigurisht që vinë sjellin edhe papagajt e tyre për ti trajnuar. Janë kryesisht femra, meshkuj, moshat e reja, do më thonë, për të kuptuar trendin? Pa, zakonisht papagajt i përqenë më shumë moshat e reja. Dhe sjellin papagajt të ndryshmi që i kanë në shtëpi, se momentin që kanë një papagall duhet vinë keq ta mbajnë vetëm në kafaz dhe duhet të trajnuar. Dhe ka shumë që mi sjellin kështu që i trajnojmë. Cilat raca janë ato që mund të trajnohen, sepse jo të gjithë papagajt mund të përshtaten dhe të mësojnë. Ky është i racës Nifa? Nifa, po Nifa quhet. Mm-hmm. Zakonisht papagajt trajnohen më mirë kur janë të vegjël, 3-4 muajsh. Si gjithë ne. Papagajt trajnojnë më kollaj janë ton Nifat. Sa më të vegjël aq më mirë. Sa më të vegjël aq më mirë. Dhe ka edhe raca ndryshe që mund t'i trajnojnë. Mm-hmm. Zakonisht përgjithësi gjithë papagajt trajnohen. Mund ta tregosh për shembull çfarë racash papagajsh kemi këtu? Këta të verdhët bukurit. Këta të verdhët. Këta të verdhët quhen kakarikis. Kakarikis. Këto janë nifa sikur e tham. Janë dhe këto të vegjël tigrica quhen. Po. Pastaj ka edhe lloj përgjithësi janë 390 raca të ndryshme papagajsh në gjithë botën. Po këto ti ku ke mësuar që ti trajnosh? Unë zakonisht duke parë interesin e klientëve që kishin për
që kishin për papagaj të trajnuar dhe filloha duke parë video në internet si trajnohen papagaj. Pra e ke mësuar në YouTube, kjo është shumë interesante. Autodidakt, gati gati. Dhe fillova të trajnoj një papagaj dhe momentin e parë që për një javë që e bëra dhe klienti që e mori, unë gje shumë i knaqur nga mënyra që e mori një papagaj dhe do e mante të lirë në për shpi, ose do e mante në kafaz mbilu. Klodi, ndërkohë në gjitha të video që ti ke parë, po edhe nga eksperiensa, më falë Malvina, sa është limiti i fjalëve që mund të mësoj një papagaj në rasti më të mirë, si me thënë, nxënësi më i mirë papagaj, prodigji. 10 me yll. Sa fjalë mund të mësoj? Një fjali e bën, apo përkërkoj shumë? Zakonisht janë papagajt që janë rasët të mëdhaja, që i quen Afrikan Grej, ato janë papagajt që mund të flasin më shumë, që janë më inteligent. Dhe ato kanë zgjuarësinë një fëmijë 5 vjeç, dhe ato mund të flasin më shumë, se edhe mund të bisedëm një moment. E mund edhe të bezdisin në njërë. Kurse papagajt e tjerë, po, kurse këto papagajt e tjerë më shumë mund të thojnë vetë emrin e vetë, që fëse ne e thërasim në emrë, mund të flasin emrin. Shumë Rio si duhen disa muaj për të mësuar emrin e vetë. Mund të duhen 6 muaj që të mësuar emrin Rio, që mund të flasin. E kuptoj. Ndërkohë, sa është jetë djetësia më e madhe e papagajve, deri në sa vite shkojnë? Zakonisht racët e vogle jetojnë deri në 10 vite, kurse racët e mëdhaja jetojnë nga 30 deri në 80 vite, se ka racë të ndryshme papagajsh. Ndryshon, nga e kanë origjinën papagajt që ke aktualisht, sepse Klodi sigurisht merë furnizim në mënyrë të vazhdueshme, edhe pas disa ditësh do të vinë edhe racat të tjera, kam përshtypjen. Zakonisht papagajt origjinën e kanë nga vendet tropikale, por zakonisht tani i marim nga vendet europiane, kryesisht nga Italia, sa ati e kanë ngritur ferma që merë me shtimin e papagajt. I kultivojnë edhe atje, pra. Dhe vinë nga Italia i sjellin. Në vendet të tjera. Ndërkohë, ne do kemi mundësi të tregojmë se përveç papagajve, këtu ka edhe zojsh të tjerë, kemi kanarina. Disa kanarina për momentin, që në ndimon edhe tani për ti treguar. Qëfar ndryshimi kanë, do më thënë specifikat veçanta të kanarinave në krasim me papagajt? Zakonisht, papagajt i majhë më shumë për të lozur edhe për bukuria në papagajt. Kurse kanarinat janë zojsh që këndojnë, dhe shumë njësa për tyri majhë për këndë, që këndojnë. Për të kryuar atmosferë. E, kupta. Ndërkohë, për momentin nuk po ndihen fare këto kanarinat. Kanë turp nga transmetimi live. Jam trembur çik. Kanë turp nga kamera. Kanë pak të ndrojtur, a? Ndoshta funksionon ti i jep komanda të caktuara sikurse dhe me papagajt apo nuk ka lidhje? Jo, zakonisht vetëm papagajt janë shpend që mund t'i trajnojmë, kurse kanarinat dhe shpendët që nuk ka interes për t'i trajnuar. Nuk është se trajnohen. Po përsa i përket ushqyerjes së kanarinave por të papagajve kryesisht, domethënë është një ushqim specifik që ju sugjeron? Edhe papagajt dhe kanarinat kanë ushqimin e tyre. Thjesht do të kujdesemi, do t'ja mbushim çdo ditë tasin me ushqim. Ky është tasi i ushqimit dhe çdo ditë do t'ja afrojmë dhe t'i hedhim ushqim përsëri. Dhe t'i japim edhe fruta dhe perime. Për sa i përket të pjesës së temperaturave të larta, kërkojnë dhe këto një temperaturë konstante apo si egzotike që janë? Do të kemi kujdes. Si egzotike që janë? Do të kemi kujdes gjatë verës që mos qarrim në diell, se nga dielli edhe më në nordin. Ti mbajmë në hije dhe gjatë dimrit kemi kujdes mos qarrim në vend të ftohtë, ambient të ftohtë. Nëse janë dhe shpend tropikal këto, dhe nuk e durojnë shumë të ftohtin. Klodi, ku ti jep komanda të caktuara sigurisht të papagajve, ato i marrin, i reagojnë edhe ndaj të tjerëve apo vetëm ndaj të Zotit ose ndaj teje? Jo, zakonisht papagajt mësojnë çdo njeri, se kanë problem shumë, janë shpend shumë të shoqërueshëm. Si fillim e mësojmë që kur t'i zgjasim dorën, të i vete dora. Edhe kanë qejf shumë t'i përgjithelim tuk e koka. Pastaj mund ta mësojmë që të bëjnë ngjitje. Po. Mund t'i bësh disa ushtrime që t'i tregojmë në supë. Nuk e pastaj më thonë që ngjitet dhe ke supi, kështu. Rio është i vogël. Ditë të para këtu dhe Rio është i vogël. Rio është i vogël edhe është pak i ndrojtur, akoma nuk është i mësuar siç do donte Klodi. Akoma nuk u çlirua Rio. Ka edhe nevojë një javë që Klodi, ata që po shikojnë Rio që ja kanë vënë syrin për shkakun, do të presin edhe vetë një javë. Po, që Rio t'jetë gati për të marrë në shtëpi. Tani, çfarë kam vënë unë mbi gjitha në për këto ambientet disi më të hapura publike në qytet mbi gjitha për trajnimin e kafshëve të qenëve?
që do thot, përveç trendit u bë goxha vite që njerëzit duan të kenë në shtëpi për shkak edhe ndoshta të rritjes së fëmijëve, duan të kenë një macë, një qen, edhe kafshë të tjera për të treguar fëmijës edhe ndjesinë e përgjegjësisë, edhe të kujdesurit për një qenie përveç vetes së tyre. Ka një dëshirë për të pasur kafshë të trajnuara. Edhe vjen gjithmonë njerëz që nuk duan vetëm një kafshë në shtëpi, ta kenë si antar i motrit familjes, po edhe ta kenë të bindur. Më thën, ka një lloj dëshire të madhe, ke vënë kohët e fundit sidomos? Po, në fakt kohët e fundit ka shumë interes për kafshë të trajnuara, të bindura. Ka shumë njerëz që adhurojnë kafshët. Dhe ka shumë klientë që duan të marrin për shembull një papagall të zbutur dhe ta marrin edhe me vete. Kur dalin xhiro, kur shkojnë në plazh, në lokale, në gjëra të tilla. Tendencë e re kjo edhe tek ne. Shumë. Ndërkohë, Kloti, përveç këtyre kafshëve që ti ke në dyqanin tënd, a je pasionuar? Jam kurioze edhe në shtëpi, ke të tjera? E ke dhe shtëpinë si dyqan? Ndryshe apo? A e ke dhe shtëpinë? Për moment në shtëpi kam një akuarium të madh me peshi. Po më vonë ndoshta mund të marr edhe ndonjë çift papagallësh. Meqenëse përmendëm dhe peshit, sigurisht nuk mund t'i lëm pa përmendur sepse Klodi ka disa akuariume shumë interesante që ne do t'i shikojmë tani. Na i tregon operatori Tanasku tani na ndihmon me pjesën tjetër të dyqanit. Po, na i tregon tani. Ndërkohë mund t'na tregosh pak më shumë, domethënë cilët preferohen, çfarë lloj peshësh janë këto që po shikojmë? Po, tani më shumë kohët e fundit që preferojnë janë këto peshqit e vegjël, tropikan. Po. Ja dhe këto këtu që janë quhen skalar, tropikal dhe këto. Shumë të vegjël. Po, janë shumë peshë të vegjël. Pastaj ka edhe interes shumë për akuariume me bimë natyrale. Sikur janë këto bimë këtu tek ky akuariumi. Ka shumë njerëz që duan të kenë diçka natyrale te shtëpia. Janë mërzitur me gjëra plastike, me lule plastike, me gjëra të tilla, dhe duan sa më natyrale të jetë akuariumi. E kuptoj. Shumë bukur, apo sigurisht edhe këto kërkojnë një kujdes të veçantë, besoj, peshqit. Po, duhet të merrni pak tani me. Ndoshta më shumë se sa me papagaj. Po, më shumë se me papagaj. Ka më shumë. Samir, tendencat cilat janë, domethënë, dhe po. Jo, jo, përfundoje, nuk ka problem, përfundoje Malvina. Jo, lidhur me tendencat për sa i përket, çfarë preferohet më shumë? Janë këto akuariumet e mëdhenj për mjedise të brendshme, ndoshta edhe për zyra apo bimët natyrale, cili është trendi? Tani ka shumë që pëlqejnë këto globet e rumbullakët, që mund të marrin dy peshë aty mbrenda dhe i mbajnë nëpër zyra. Pastaj ka edhe nga këto akuariumet që bëhen me bimë natyrale. Që ka është tendencë e re kjo që i pëlqejnë shumë. E kuptoj. Po, Isli. Jo, tani fillon zhurma në dyqan edhe papagajt e kuptuan po. Që kamera dal nga dal do të largohet. U çliruan. U çliruan në fakt papagajt edhe kanarinat, disa nga kanarinat që ne kemi këtu, sigurisht besoj ky ambient i zhurmshëm është gjatë gjithë ditës. Po, gjithë ditës ka. Ne domundej që po. Klodit si bën për shtëpinë. Faleminderit Klodi, faleminderit Rio, faleminderit Malvi. Malvina, me këtë eksperiencën që përfitove në dyqan me zbutjen e kafshëve, të presim në zyrë për të kuptuar se sa ke marrë. Për të zbutur kolegët. Të shohim sa do zbusësh disa prej tyre këtë mëngjes. Po, mirë tash ta gjëra i ka mësuar. Ja do shohim. Klodi, faleminderit. Malvina, faleminderit. Me këta shpendët ekzotik, edhe kërkojmë ndjesë gjithë atyre që në fakt nuk i shohin dot kafshët në kafaz, me të drejtë. Se mos për ata që janë të pasionuar pas kafshëve shumë.